Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrenet. Unë sot jam me kreun e Ballet Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Zotin Roshi, mirë se jeni në emisionin Këndë Vështrim. Faleminderit për ftesën. Pyetja e parë një mija vjen direkt nga aktualiteti. Çfarë po ndodh sipas te zotin Roshi? Kemi fletë arreste njëra pas tjetrës, të cilat nuk ekzekutohen. Si e shihni këtë situatë? Ajo që është e rëndësishme në një farë mënyrë për qytetarët është këndvështrimi politik që ata duhet ta shohin. Edhe unë them që qeveria është futur në një qertull pa dalje për sa i përket mënyrës së qeverisjes edhe për sa i përket qenies saj si etnitet politik. Them që kemi një qeverisje si bashkësi boshe, pra që nuk e ka humbur fillin e të bërit reforma, të bërit programe zhvilluese, edhe një qeverisje normale. Kështu që kjo situatë në një farë mënyrë e ka sjellë këtë gjendje anksioze për komplet qeverinë. Sigurisht ka sjell edhe për çdo qytetar, sepse të gjithë presin me ankth se çdo të bëhet. Pjesa e opozitës pret me një lloj ankthi, por që ka një konotacion pozitiv, pra që presin një ndryrim të politik edhe një garë politike të re ku të ballafaqohen sërish programe të cilat vinë më afër qytetarit edhe përputhen me realitetin që jeton qytetari, jo me këtë qeverisje ireale, blofe, një qeverisje që është orientuar në paratë pista, jashtë tregut lirë dhe parave të ekonomisë lirë që gjeneron në ekonomi e vendit. Edhe sigurisht këto erdhen edhe për faktin e keq qeverisjes në këto 4 vite, për shembull ato shatërvanet, pra investimet abstraktive që kishte bërë qeveria në 4 vite që shkuan, e çuan ekonominë edhe më keq në se ç'e morën në vitin 2013. Pra e morën në një gjendje stagnacioni dhe për mua është në një recesion pavarësisht se ka bufon në ekonomist politik në krah qeverisë, që thonë që shikoj se do rritet ekonomia. Nuk kemi të bëjmë këtu me një ekonomi socialiste që mund të flasësh edhe 50% ti kesh falsitet, ndërsa 50% ti kesh realitet. Ne flasim për një ekonomi kapitaliste që është bilanci, ai që Fund ndan gjërat tregon edhe tregon situatën hecurinë ekonomike. e zhvillimit ekonomik. Kështu që në këtë kontekst them që jemi në një humner totale që çon ujë në një farë mënyre në mullit e trafikut, po jo të qeverisë. Duke parë këtë situatë ku jemi, zoti Roshi, apo reagon siç duhet opozita? Këtu ka këndvështrime të ndryshme, por Shohim se është shumë e shqetësuar për kryeprokurorin e ardhshëm, do të thonë, po. sigurisht, ajo është pjesë e problemit, sepse ka të bëjë me një nga shtyllat kryesore të qeverisës së vendit, është sistemi drejtësisë. Pra nëse themi që një sistem shoqëror që ndron në këmbë, një nga këto shtylla është sistemi drejtësisë, edhe sigurisht që opozita është e shqetësuar për këtë dhe është e fokusuar në një farë mënyrë të marrë përgjegjësi për këtë, edhe për të mos a lënë mazhorancën që të bëjë këto makinacione që ata mundohet rëndom të majtë të bëjnë. Ky 50 plus 1-shi për të kaluar prokurorin e përkohshëm, sepse nëpërmjet medjave të ndryshme ata mundohet të përgatisin terrenin që Testojnë është pak a shumë një si duhet, no? normalitet, se ka thënë një Euralis ordat. po këta ekspertë ndërkombëtar. Por ne nuk duhet nuk jetojmë më shqiptarët me iluzionet e ndërkombëtarizimit të çështjeve. Edhe u them që me këmbë në tokë është logjika ajo që vendos aty. Nuk ka ekspert që te kalon logjikën. Kështu që jo ti je ndërkombëtare, po të vjedh edhe nga hëna, më vjen nuk duhet të kaloj logjikën mënyrën se si funksionojnë. Për shembull, po ti pyesh Se merret ekspertët, pak edhe a mund ta kushtetuta. bëjnë këtë gjë në vendet e tyre, tërhiqen edhe thonë nuk kemi askush për vendet e tyre. Nësa në vendin tonë nuk mund të Po sigurisht që ata shkojnë për shtatë frymës së qeverisë edhe ekspertët tash i kemi krijuar atë eksperiencën tonë me këto ekspertët
ndërkombëtar që të gjithë ndikojnë nga fryma e qeverisjes. Edhe në një farë mënyrë bëjnë aleatin e qeverisë, gjëra që në këtë moment u them që qeveria ose kryeministri duhet të jetë i përgjegjshëm për të mos a bërë një hap të gabuar, sepse do të kushtojë rënd shqiptarëve, jo vetëm qeverisë jetë i shkon, është futur në qertë që nuk del dot. Ose kjo çështje zgjidhet politikisht nëpërmjet në tërësi, po themi, në problemet e arrestimeve të prokurorit, gjitha këto sistemi drejtësisë, ose gjitha këto zgjidhen pastaj me zgjedhje të reja të parakohshme, të lira dhe të drejta, po më parë duhet bërë kodi zgjedhor, pra ajo që duhet diskutojmë palë, pavarësisht nga problemet që janë të shumta, për mua është institucionalizimi i votës lirë, dhe mbi këtë pastaj të jemi të hapur që të kalojmë zgjedhje parakohshme ose zgjedhje përgjithshme. Kjo situatë, përveç se politikisht nuk mund të zgjidhet me makinacione, shiko, këta pushtetin e quaj e mendojnë si një gjë që e rëmbejnë, edhe ose e rëmbejnë me pacipësi, si kur të rëmbejnë kafen nga tavolina, ose e rëmbejnë gjoja me një mask të këtyre ligjeve, shablone që janë vendosur një farë mënyrë edhe të pa menduara mirë, por me gjitha të, në qo se flasim sot, i drejtojmë i prokurorit përgjishëm, themi që në kushtetut është një në fakt, që thot që mandatin e përcaktimin e përfundimin e mandatit të prokurorit përgjishëm e përcaktojnë KLD-ja, Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Këshilli i Lartë i Drejtësisë, me reformën e re nuk është shkryuar. Atëherë do të thot që nuk mbaron afati kjo mandati i prokurorit. Pra, mbaron deri sa e të kryot. Kura i kryot, i përcakton datën se kur mbaron. Pra, dakor që ati mbaron pas 5 vjetësh në parim, pra, fillimisht kondicionohet koha 5 vjeçare, por dita data përcaktojnë nga KLD-ja. Kështu që nuk ka asnjë gjë këtu, në qoftë se do të kishim ne këtë gjë me një ministër apo me një zvendës ministër. Ne kemi raste që ato kanë qenë detyrë deri sa të zvendësohen nga pasardhësi. Pra, nuk ka sens që ne duhet të heqim një prokuror të përgjishim që ka informacion maksimal për çdo gjë, pra në një farë mënyre ka disa gjëra që o i bën, o i lë siç janë, o mund të zgjidhi për mirë në drejtim pozitiv. Kështu që nuk mund të heqësh këtë njerëz që ka gjithë këtë informacion, ka gjithë është në krye detyrës për 5 vite me radhë dhe të vendosësh një njerëz tjetër të paorientuar që mund të orientohet me telefon apo me SMS politikisht nga Partia Socialiste. Unë do të thosha që është jo vetëm fundi i drejtësisë, por do të thosha do të jetë një pikë konflikti për palët që këtë duhet ta menjanojmë të dy palët. Shiko, kanë ardhur gjëra, tensioni politik është rritur. Ju pyetët për opozitën çfarë? Opozita bën atë që mundet të bëj, nuk ka rëndësi, dikush mendon që mund të veprojë më ndryshe, këndvështrimet janë nga më të ndryshmet. Por opozita thot ato që duhet thot. Ka një strategji konkrete, zotë Roshë? Sigurisht që e ka strategjin. Ju kam bledhur ju si aleat, edhe, sot që ne kemi këtë strategji. Jo, besoj që së shpejti, besoj që do të organizohet një tavolinë, mendoj me atë intuitën time, e opozitës, por veçmas çdo kryeta partie, gjithë opozita, më vjen një farë mënyrë është unison, edhe funksionojmë në mënyrat tona të gjithë. Ajo që na bashkon është njësimi i programeve tona, opozitare, për balë qeverisë dhe ke qeverisjes. Kështu që unë them që ka që mund të bëjë një opozit, pra mund të artikuloj në këtë moment që jemi gjërat që informacionet që ka i bën transparente për publikun, aferat që ka i bën transparente për publikun, tjetër gjë, pastaj gjërat, hapat e tjera janë një farë mënyrë janë më të përgjeshme të opozitës edhe më të ngadalta, por do të jenë të forta dhe solide, edhe nuk do të tërhiqemi nga përgjegjësitë, sido që të jetë, pra nuk do ta lëmë të lëngojë gjatë qeverinë në tutelën e trafikut, në tutelën e mjerimit edhe skamjes së shqiptarëve. Pak më përpara thatë që çdo gjë duhet bëhet ndodh për shkak të institucionalizimit të votës, domethënë që lidhet me reformën zgjedhore. Çfarë po ndodh me reformën zgjedhore? Me reformën zgjedhore opozita në fakt ka iniciuar një draft, ka çuar një draft në komisionin e reformës. Ka shprehur
ato pikat e pa negociushme, si të thuash, ose ato që janë kusht më mirë për zgjedhjet lira dhe të ndershme, të cilat janë është vota e lirë, garantimi i saj nëpërmjet sistemit numërimit elektronik. Pra dhe heqjes së komisionerëve nga grupet e numërimit, eliminimi gjithë këtyre, pra i faktorit njëri në procesin e zgjedhjeve. Them që këto janë piketat kryesore bazë, duhet të ashtoj intensitetin opozita në krahasim me në krah të këtyre që po artikulon të transparencës së gjithë aferave të qeverisjes, të mos arrestimeve, të emërimeve që ai ka bënë në mënyrë korruptive, në një farë mënyrë po del nga dal nga dal, po del gjithë sistemi shtetëror i kapur. Edhe këtu zëvend ajo thënia e famshme e filozofit që një qeverisje ka prodhon korrupsion, por një qeverisje gjatë korrupton gjithë sistemin. Bëhet fjalë sigurisht për vendet e lindjes, e vendet jo demokratike. Kështu që në këtë fazë ne kemi një sistem të gjithë korruptuar, ku opozita nuk ndihet më si dikur me mosbesimin që ka patur nga publiku, besimi drejt saj ka filluar edhe merë një sens pozitiv, pra po merit me po zhvillohet një farë mënyrë besimi drejt opozitës. Se nuk organizohen protesta, zotë Jerosi? Po protesta është e fundit, mjetë shtërngus që ka opozita, ose mjetë shtërngus demokratik që opozita ka në dorë për ta bërë. Ashtë një loj frike që nuk ka mbështetën e duhur? Jo, nuk ka, absolutisht kjo, jo. Çështja është tek maturia, pra duhen bërë gjërat me mençuri, në një farë mënyrë, hap pas hapi, zgjidhen çështjet e ditës që janë në parlament, çështjet jashtë parlamentit, konferencat e ndryshme, takimet, kontaktet që bëjmë gjithë kryetarët e partive në mënyrë individuale me njerëzit në terren, dhe po shohim temperaturën që është në rritje të zemrimit të qytetarëve ndaj qeverisjes edhe ndaj kësaj klime mbytëse që është bërë për qeverisjen dhe për humjen e shpresës së qytetarëve. Dhe për të vatur të sigur pasaj, nëse shkojmë në një protest, protesta është mjeti i fundit, edhe sigurisht që do ta ezaurojmë atë në qoftë se nuk patëm mirë kuptim, por ajo që ne kërkojmë deri në këto momente, është bindja me argumenta e Zotit Rama për të pranuar që po qeverisë keq, por edhe që po i mbaron, është afër finishit të qeverisjes tia, pra për të bindur që nuk mund të vazhdoj më në mjegullaj me shashka, me tymse qeverisja, në qoftë se nuk dalin këto përgjegjësi, edhe sigurisht ne jemi të bindur që në këto përgjegjësi është qeveria e para, pra në gjithë korrupsion, në farë mënyre trafiku është ndërthurur, korrupsioni shumë planësh. Qeveria është pjesë e këtij sistemi në farë mënyre për të mos thënë që ajo ka ngritur këtë sistem, pra ka përgjegjësinë e kësaj dhe ne po mundohemi që ta bindim Zotin Rama për këtë gjë. Dhe në këtë kontekst, pastaj Zoti Rama të marrë përgjegjësinë për të bërë përgjegjshëm, për të dhënë dorëheqjen, edhe për të krijuar shanset pastaj për një qeverisje, për të lënë drejtësinë lirë, për të vazhduar reformën në drejtësi, edhe për të dhënë shanset shqiptarëve për të bërë zgjedhje lira dhe të ndershme. Mendoj se do të jetë dorëheqje për të. Unë gjykoj që Zoti Rama është në kulmin e marjes si thosh të pushtetit ose të marjes kënaqësis që ti e pushteti, sepse ai ka kapur çdo qeliz të jetës shoqërore që e kontrollon. Në këtë kontekst do thosha që është në një kënaqësi maksimale dhe është në majën e kurbës së pushtetit të tij. Unë them që pushtetet, sidomos në këto vende që nuk kanë vetë përmbajtje, nuk kanë autokontrol, kur harin kulmin e kurbës, me bashkë me ato është edhe fundi i pushtetit. Kështu që gjykoj se Zoti Rama
në qovë se nuk do tjeti matur për të larguar me një ndërgjegje të ti, pra të bëj një autokontrol në raport me realitetin politik, edhe të largohet si një njëri që duhet i ketë hi, për të çdo një kryeministri duhet ketë hi edhe kur largohet, pastaj do të detyrohet që të iki, por jo me nderin që ikën kur tërhiqet vetë në mënyrë të ndërgjeshme. Nëse do kemi zgjedhje parakoshme, a mendoni se opozita është e gatshme për të ardhur në pushtet? Po absolutisht, shiko, programet e opozitës janë fryma e kësaj antiqeverisje, një farë mënyrë tregon se çfarë do të bëjë opozita nesër. Kjo është logjika e të bërit opozitë. Ndoshta nuk ka qenë pret për të dalë para publikut, po pak a shumë ky është ai shqetësimi i opozitës. Të gjitha ato që del ndesh majorancës, do të thotë që i ka kundërshti dhe bën të kundërtën e tyre nesër, pra kur vjen e qeverisje. Dhe ne kemi një program të mirë qeverisur, pavarësisht se nuk ne dha shansin trafiku, nuk ne dha shansin që shqiptarët të votonin lirë në zgjedhjet që shkuan, edhe ne të merrim verdiktin e tyre për të kthyer në pushtet dhe për të realizuar atë program që opozita anonçoi në zgjedhjet e kaluara. Është një program shumë i mirë, ekonomik, që nuk bën një rritje të menjëhershme të ekonomisë, por bën një rritje të ngadalt por stabile të ekonomisë, edhe ka një vizion të qartë për tregun e lirë edhe për vendosjen e një kornize ligjore për një liri të tregu të vërtet. Pra për të qenë vërtet partner serios me biznesin, për qenë vërtet emocionalisht me qytetarin, me problemet e ti, mënyrën e sistemit politik që ne mendojmë që duhet ta bëjmë të tillë, do të them që gjitha këto obligime, gjitha këto janë angazhime, janë premtime të cilat ka ardhur një kohë që jemi të ndërgjeshëm të gjithë që edhe politika është një shërbim që u afrohet qytetarëve, edhe qeverisja është si një agjenci shërbimi që u afrohet qytetarëve në konceptin tim gjithmonë. Dhe si të tillë, çdo kush nga ne shkon në një post të rëndësishëm për të marrë një honor, pra për të nderuar, dhe jo për të në përkëmbur nga indiferentizmi i qytetarëve. Kështu që përderisa ne kemi këto bindje, mendoj që kemi një moral, kemi një besim tek vetvetja për të bërë të kundërtën e këtyre që bën këta në këto 4 vjet, për t'i zhbërë ato ligje që fusin qytetarët për një faturë dritash 30.000 lekë vjetra. Kishte fuqi ta paguante apo s'kishte, pa rëndësi ka, edhe sikur në mënyrë abuzive ai ta nuk janë këto limite që duhet të pengosh jetën e qytetarit për 20.000 lekë apo 30.000 lekë vjetra, kur korrupsioni milionat e eurove fishkëllejnë nëpër dajret e këtyre ahengjeve që organizojnë trafikantët. Kështu që unë duhet të them që ne kemi një qasje krejt ndryshe, qytetarët kanë filluar ta drejtojnë besimin drejt opozitës, shpresoj që ky besim të bëhet maksimal, jo në sensin e asaj të kthimit dhe të fitimit pushtetit me një numër të vogël mandatesh, po për të bërë reforma të qëndrueshme, pra në këndvështrimin tim është largimi një herë për gjithmonë nga e kaluara, pra nga mentaliteti i drejtimit të së shkuarës, që çdo gjë duhet ta kemi, çdo gjë e pushtetit është pronë atij që është titullar i institucionit, pra çdo gjë institucionale është pronë e institucionit, pra duhet të largohemi nga ky mentalitet, edhe them që ka element të kënaqshëm për në opozitës, edhe të rinj, që të talentuar, që nuk besoj që largon nga kjo qasje që ne predikojmë si kryetar partisht, thua është të gjithë koalicionit. Them se ka njërës të mirë në politikë ashtu si që kundër ka në çdo fushë të jetës, edhe
Sigurisht Emira nuk do vi nga qielli, pra do të vi nga njerëz që mendojnë për të ardhmen e fëmijëve dhe tashmë vendi duhet parë kombi, duhet parë si një gjë e vogël, duhet parë si familje jon, si shtëpia jon. E në këtë kontekst duhet dhënë çdo gjë, duhet shërbyer me pasion për të arritur qëllimet tona, për të lënë një Shqipëri më të mirë për të për fëmijët tan. Majoranca e sotshme i ka kthyer në slogane këto bajate. Në fakt e majta nuk ka programe dhe një farë mënyre kështu qeverisë. Në tërsi gjithë majtat në botë, nuk është se kanë një veçanti këtu, por duke qenë që ne këtu kemi vim nga një sistem totalitar, kemi një frym pak a shumë totalitariste në gjithë skartierën politike. Dhe shohim që ka dhe nga thërimi programës, dhe po, djathës, që dhe politikat majtë, dhe të majtë që dhe politikat djathë, dhe po, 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 e djatha i ka, për shumë, qëndre djathë, kuptoj, shqetësimin tuaj apo qytetarëve, që e djatha jo se kalën majtas, në kontekstin, po qëndre djathë, sigurisht mund të kalojë ke qëndra për shkak të problematikës që ka kryuar gjithë sistemit e majta. Pra majta nuk e sjellë si një majtë, as një majtë e qëndrës, por e sjellë si një majtë ekstremit, që do të thotë përshkon me të djathën, ose njësohet me djathën e Hitlerit e ekstremit. Në mënyrë në këtë konotacion, po them, nuk po e njësoj tërësisht ose nuk po, them, por në këtë konotacion ose e deformuan në fund mënyrë në ato modulet e një sistemi neototalitar i deformuar me pak liri të qytetarëve, sepse liria ekonomike është grada kryesore. Leqja është kthyer në mani kjo privimi i lirisë, edhe për mediat kryeministri nuk dëshiron, i quan mediat kazani, pra nuk dëshiron më që të qoftë edhe 20 ta ketë kundër, pavarësisht se shumicën e mediave i marrin tutel me interesa për shkak të, por media në fund funit janë të detyruara, edhe nëse janë biznese, janë të detyruara për të ekzistuar, edhe sigurisht nuk është defekti tek ato. Por unë them që opozita do të ketë një qasje tjetër me media, pra do të jetë më e hapur se me to, edhe them që shqiptarët duhet jo vetëm të djathët, por edhe të majtët, duhet bëjmë ato pikat e bashkimit të cilat na bashkojnë, ku është sistemi i drejtësisë, është janë çështjet ekonomike, pra mënyra se si bëhet një biznes, mënyra e zhvillimit të vendit, reformat e ndryshme, të gjitha këto besoj që u interesojnë ndash të majtëve, ndash të djathtëve, pra infrastruktura, mënyra se si ti e zhvillon vendin, e zhvillon me investime duke bërë shatërvane që nuk kanë impakte ekonomike në zhvillimin e vendit, apo me investime në infrastrukturë, të cilat japin impakt dhe janë në një farë mënyrë investime kthyse, që kthehen. Që ka një rikthim, një rritarës. Po, në ekonominë e vendit. Edhe, përderisa ne jemi të qartë, nuk është se po shpikim ne. E rëndësishme është që ne po marim modelet më të mira ndërkombëtare, e rëndësishme është që ne kemi bindjen, ne kemi aftësinë, si opozit, kemi karakterin e fortë, për të mos u dhënë për balë vështirësive, edhe sigurisht moralin e caktuar qytetar për ta quar çdo mision me dinjitet, prajsa të besojnë qytetarët, këtë rrezet e diellit nuk do t'i mbulojë njerëj. Kështu që unë do të thosha që ky është këndvështrimi im, që ne vemi për të nderuar në një post, nuk vemi për si badakçi për të rrëmbyer, për ta parë atë si kalimtar, për ta parë atë si njerëz pa vizion, me interesat momenti, të ulta, me vulgaritete, me gjëra të kësaj kategorie. Zëroshi, unë falenderoj për këtë vështrimi që solla sot këtu. Faleminderit. Uroj edhe festat të mbara, të festat kombëtare. Edhe çështje festave, për shembull, ne shqiptarët nuk ende nuk festojmë dot, po. Debatet edhe për edhe për 29 dorë është festa e një vendi të fqinj, për shembull. Që ne dim, ishte problemi kur ne duhet bëshim Republikë Shtate Serbi e Jugosllavisë,
Edhe ne vazhdojmë me fanatizëm, klasa politike vazhdojmë edhe këmgull që e rëmben, pra e majta kërkon të rëmbej edhe historinë e nacionalitetit, të çështjes kombëtare, të emocionit që ajo ka në shërbim politikës, kur kombi e gjithë emocionet e ti janë të gjithë qytetarëve dhe janë të gjithë shtresave politike, nuk janë pronë e njërit, por me që ato sjellin përfitime politike, ato mundohen t'i mbajnë me çdo kusht edhe gati-gati si të me dhunë, kështu që të uroj juve dhe shikuesve tuaj festat e fund vitit, Krishtlindjet, po më për zemër kam 28 nëntorin si feste, një nga festat më ku mund të puqeshin të dyja, edhe pavarësia dhe... Faleminderit edhe njëherë zotë Rosh. Faleminderit juve. Të ndërruar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot, ishim me kreun e ballë kombëtare demokrat, zotin Artur Roshi. Unë i ri takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.